Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se po shihemi edhe këtë të premte me motin në Pronja. Moti kthjellë do paraqitet sot në vendin ton ku nuk do kemi paraqitje të vranësirave, temperaturat vetëse do ngriten. Tani do vazhdojmë me temperaturat në Prishtinë, Prizren e Gjakov, ku temperaturat do jenë të njëjta nga 4 deri në 10 dhe moti do jetë pjesërisht me re. Kemi Ferizaj, ku përafrohet me temperaturat e më lartëshme, duke filluar nga 3 deri në 10 me mot të kthjellët. Gjakova po ashtu pritet të ketë mot të kthjellët, duke shënuar temperaturat më të larta për sot nga 3 deri në 13. Putujeva do filloj nga 0 deri në 10, Mitrovica do shënoj nga 5 deri në 10 dhe Peja nga 9 deri në 11 gradë Celsius. Tani do shohim tabelat për temperaturat për pjesën e rajonit, ku kryesisht do mbaj mot me diell me ndonjë vranësirë në pjesën e Maqedonisë së Veriut. Tirana do filloj nga 5 deri në 14 me kthjellime, Vlora nga 6 deri në 15, Ulqini 9 me 12, Shkupi e Ori do mbaj temperaturat e njëjta nga 5 deri në 11, pjesërisht me re. Nga rajoni ne do shohim temperaturat në Europë, ku kemi ca vende ku do ketë ereshje shiu, në pjesën tjetër do ketë edhe kthjellime. Tani vazhdojmë me Gjenevën, ku do fillojnë nga 5 deri në 8 me ereshje shiu, Shtutgardi 5 deri në 10, ku do ketë ereshje të mbëdha shiu, Frankfurti me 8 deri në 9, ku presim të ketë kthjellime, Roma 7 me 15, ku presim gjithashtu të ketë mot të kthjellët, dhe Stambolli do shënoj nga 7 deri në 11, temperatura më ulë do jetë nga 2 deri në 4 në Gothenburg. Moti që na pret ditën e nesërme do shënoj nga 2 deri në 9 dhe presim të kemi mot me të kthjellët. E 5 ditët e ardhshme që na presin janë këto. Kemi të diellën, ku do fillojnë nga 3 deri në 7 me mot të vranët, e Hënja do ketë rreshje bore me temperaturat nga 1 deri në 3, Marte po ashtu parafrohet dhe do kemi rreshje bore me temperaturat nga 1 deri në 2, Mërkure nga 1 deri në 4 me mot të kthjellët. E tani shikues të nderuar, ky ishte moti për ditën e sotme në Kosovë, rajon Europë e më gjërë. Ju faleminderit që na ndiqni e unë Elsa ju uroj një ditë sa më të mbarë. Miru pafshem!